si deli në pazar. Ky aktivitet në kupton shumë për komunën tonë, pasi që është një aktivitet i cili mobilizoi të rritë gjithë Kosovës, pro ekologjisë, pro ambientit. Një ditë pak më ndryshe se zakonisht me vetura. Edhe mbi të gjitha po promovohet qyteti ynë, trashëgimia jonë kulturore. Jemi me fat që CHVB pranoi që këtë aktivitet në këtë vetat transmetoj në vushtre. Edhe jemi shumë kënaqur, krim ka e që Kosova e zënë këtu, po promovohet trashëgimia për një onë kulturore. Kata da për cu me hens, e tim da shepi cu co të rabis, da shepi cu co të francës, ajo kome lirë, tonjen e nënës. Vikendin me diçka. Shokët e mi janë ardhur që 5 vjet rresht, mu po vjen marrë që hera parë, që kjo. Ama kësi kom pas qef gjithë me ardhur në Tour the Culture, edhe kësi edhe jam e gëzushme që jam ardhur. E kom marrë biciklën me veti, shësnia si kanë, po e di që edhe këta kanë me rentu biciklën, e minë zisë për presë mja fillu.